Ndërsa koronavirusi është një infeksion i cili ka prekur të gjithë globin, mjekët vijojnë të jenë në frontin e parë për ta luftuar. Për mjekët në moshë edhe më herët ka pasur infeksione të tilla. Veç sa ajo që e dallon COVID-19 është përhapja në gjithë botën dhe agresiviteti që shfaqet kryesisht te moshat e treta. Mjeku kardiolog nga Librazhdi, i cili prej vitesh jep shërbimin e tij në mjeksi, sufundoi pjesë dhe një spitali privat në Elbasan, Astrid Leka, shpreh se sëmundjet infektive kanë qenë të shpeshta në Shqipëri. Ai kujton vitin 1968, ku si pasojë e gripit pati disa viktima, duke krahasuar me koronavirusin e tanishëm. Mjeku Leka ndalet më në detajet e preparatet që duan përdorur për ta kuruar këtë infeksion. Po, edhe atëherë ishte dhe vështirësitë që nuk janë tani kushtet apo shërbimi shëndetësor, ato ambulancat, mjekët. Punën më të madhe atëherë e bënin situatë dimës mjekët. Po kur shkonim në zonën më të thellë, për shembull, të Librazhdit, Sopotin, zonë e lartë, një zonë shumë mikprise, njerëz shumë dashamirës. Nga ditët që rinin, domethënë flinin, na hapnin derën, edhe me ditë të tëra dhe me javë të tëra. Breshka, Sopoti, Strave, po. Se ti ke qenë në zonën e Qukësi punove, ca kohë si farmacist, po. E kohë të bukura, të vështira, po ishtin edhe të vlerësueshme dhe kujtojnë ma të mirim, qoftë nga njerëzit, qoftë edhe nga në kujtime tona, po. Mbi të gjitha ishte humanizmi. Atëherë kuptohet, ikë një pas një loj shpërblimi përbes të pagës dhe nuk ishte asë djeta. Po me të koronavirusin të një në këtë moment është pak situatë vështirë, po me gjitha të unë them që duhet, kjo është një betej. Mbi gjitha ne së bashku, të pakën ne të dy që jemi në të vjetët e këti qytetit që kemi qenë që në shkollë së vjeqare bashkë, kemi kaluar dhe situata shumë të vështira. Natyra e rrethit tonë ishte e tillë që kishte sëmundje të veçanta krahasim me rrethet e tjerë. Kishim leishmanoz, kishim tifo abdominale, kishte leptospiroza që mi nga po flasim efektive lidhur me koronavirusin. Kishim leptospiroza ikte hemoragjike të ushtarëve në linjë të kufirit. Edhe antrax, botulizëm. Jo, antrax më shumë. Po. Megjithatë, do ta kalojmë dhe këtë periudhë, kështu që mos u gëzdit. Përshëndetje bashkëkombësit e mi, bashkëkombëtarë në diasporë, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Europë, Australi, dhe kudo që të jenë. Unë jam mjek që punoj në qytetin e Librazhdit për shumë vitesh. Kam lindur në Bërzesht, në një zonë adetare, patriotike, Asim Dashe dhe Lili Dashe, dhe pasaj fëminin time kam kalu në qytetin e Librazhdit, pasi babaj punonte si kryetar i parë i rrethit Librazhdit, si në prefekturë që ishte në kohë, në 45. Dhe këtu kam bërë shkollën me të gjithë vëllezërit dhe motrat e mia, të cilët vazhduan në vonë, nga që nuk ishte shkollë gjimnaz, kemi shku në shkolla profesionale. Unë praktikisht kam mbaruar Politeknikumin mjekësor në vitin 60 fillova dhe 64 dhe pasaj kam vazhdu direkt, pa ndërprerje, fakultetin e mjekësisë në Shqipëri, në Tiranë, deri në vitin 1969. Ndërsa në vitin 70 kam filluar punën si mjeku i parë i këtij qyteti në qytetin e Librazhdit. Ky ishte një qytet i vogël, po me një shpëndarje shumë të madhe të popullsisë, duke filluar që nga zona kufitare, deri në kufi me Tiranën, në kufi me Peshkopin, në kufi me Elbasanin, në kufi me Pogradecin, në kufi edhe me Maqedoninë. Pra, këtu banonte një popullat rurale në kushte shumë të vështira, me sëmundshmëri shumë të lartë në atë kohë. Unë kam hasur të pakën, veç pa momentet fakultetit që shikonin praktikat mësimore, por në të kam asistuar, do më thënë, marë pjesë me ekipe shëndesore edhe në epidemin e gripit të vitit 1969, nga e cila pat dhe shumë viktima. Po kështu kam parë dhe kam menaxhuar, basi isha drejtor spitali, i këti spitali të rethit, menaxhuar epidemin e frusit, për të cilën u aktivizuan shumica e mjekëve, por praktikisht kam shku edhe në ekipe mjekësore duke ndetur edhe me kohë të gjatë, një mujore, disa ditore. Spitali në atë kohë ishte një spital i vogël, i adoptuar në fillim fare, në basë luftës, i cili më vonë ka lënë në një spital pak më të zgjeruar në qendër dhe në kodër të qytetit. Ky ishte një spital me kapacitet të vogël ku shërbeshin në një mjek edhe mami edhe infermier. Kur kam erdhur në vitin 1970,
Aty ishte një pediatër dhe një mjek patolog, të cilët një ditë kur fillova punë më dozuan çelësat e spitalit në një lokal dhe më thanë urdhëro çelësat sepse këtë spital do ta menaxhosh ti. Unë isha një djalë i ri 22 vjeçar që nuk e di se si do ta përballonja një volum pune të tillë ku nuk ishte as kirurg, as reanimator, as mjek ginekolog, as në një mjek laborant. Pra i vetëm 24 orë non-stop në këtë qytet. E me gjitha të rastet ishin nga më të vështira, ishin aksionet e kuruzës, ishin të smur që vini nga zona, ishe lidhuruar të bënja edhe qepet e plakve, edhe ndërhyret bashkë me mamin e lindjet, edhe heqen e trupave të huaj nga veshët apo nga hunda, bile mbaj mend, kisha një grep të vosin nga ato që punojnë zonjat, ojna dhe qendro, sepse me antas ti hiqja kokrat e misë dhe kokrat pasurë. Pra isha gjithëlluar të bënja punën e një mjeku të zonës, po një qendrë të madhe të rrëtë. Pas taj në vonë, vazhdova specializimin në Tiranë, basi kisha mbaruar teknikë, po këto punë i bënja sepse unë isha i pregatitur nga që kisha marë mësimet e para për ndimës mjekë. Dhe ndimës mjekët në atë kohë, nga nevoja që kishte vendit, ishë shumë përgatitur me programin e një mjeku. Dhe pasaj direkt nga teknikumi shkova në fakultet. Në fakultetin e mjekësisë, mbarova specializimin, këtë që thash, edhe basi punova një vit, shkova në specializim në Tiranë, 3 vjet për sëmundjen mbeshme dhe kardiologi. Duke qenë i tillë i përgatitur me këtë njohuri, unë isha në gjendje që të merresha edhe me shërbimin shëndetësor të zonave, edhe me sëmundjet infektive, ta lidhim tani pak edhe me koronavirusin, pasi kam një eksperiencë shumë të gjatë në mungesë të mjekëve infeksionistë dhe në mungesë të reparatorëve të infektiv. Pra, duke marrë pjesë në frusin, në gripin, në leishmanoz, në bruseloz, në antraks, në sëmundje të ndryshme infektive, në tifon që ishte e përhapur, ajsa nga njëherë arritë dhe puna, që bën edhe në tërhyre kirurgikale, i qonim në të kirurgu, sepse ndodhi plasa të zorve nga ato plakat e pajerit. Një eksperiencë më ka dhenë edhe puna që bënja në spitalin e Qukësit, kur isha student, me doktor Arkile Botin. Ishte një mjek shumë i mirë, shumë praktik, nga i cili kam mësuar shumë. Unë shikoj një detaj që i vetmi mjek edhe sot që mund të mbaj një libër anatomie patologjike, anglisht ishte, po unë në atë kohë nuk vinja anglisht, sepse literatura jonë ishte ruse dhe unë gjithë libra të kisha rusisht, a ishte i vetmi që lezonte anatomi patologjike. Dhe kur ikte disa ditë, ma linte spitalin dhe, si i thonë, ne notën mësohet në detë. U detyrova nga vështirësitë që hasnja të krijonja edhe formimin tim profesional. Kështu që prandaj edhe atë vit që isha vetëm në të qytet, isha i aftë që t'i krijonja me sukses të gjitha problematikën shëndetësore. Dhe, si që thash, në mungesë të mjekëve të infeksionistë, unë dhe si drejtori spitali, në vitin 70, shkonja në ekipe që i drejtonja po vetë. Dhe mbaj me në epidemin e frutit, kam drejtu një muaj në zonën e Lunikut, Nesh, Mëzis, Kostenj, Drenovic, Zdresht dhe flinim ke spitali ose në përshpite fshatarve të atyre që kishin probleme. Po kuptohet, në atë kohë nuk ishte ambulancë. Një ambulancë e vetme, ishte një UAZ i vjetër sovjetik, me anta ati që mund të shkonte, ku do shkonte për para? A i shërbente gjithë rrethe e librate. Do shkonte në Qarisht, do shkonte në momentin në Zdresht, do shkonde në Orenj, do shkonde në Sopot, do shkonde në Rajz, do shkonde në Sëblerë. Po me ndodhi sa kërkesa sa kishtë atyre, ku nuk është momentin si që jemi sot, mas 50 vjetër. Ma në dregoni ne detajt vështirë të asaj kohë, s'kishit mjekim, s'kishit makinë... Detajt vështirë, mbaj mend kemi shku njerë me shoferin për pa një smurë, po duhet të kalonim lumin. As një makinë nuk mund të kalonde. Kaluam për tikut, sepse vide shumë shi, po nuk sim, lumi kishe erdur pak më shumë se kur kaluam, dhe në mes të lumin nga që kishe një shtrirë e madhe, u mbuluar gati ambulanca me ujë deri në kabinë. U detyruam të hypim mbi kabinë dhe pastaj nga erdhur, lajmëruam fshatarët, duke na parë alert, lajmëruam një tresh ushtarak, ishte një makinë me një lloj kave, që na tërhoqi në zonë atje. Po kështu më ka mbetur në kujtesë një rast që do shikonja një të smur, një të moshuar, duke patur një aparat, sepse atëherë aparati e ka gjesë, e kam futur një pare, do më në të qytet, ishte me peshë të pakën 7-8 kg, 10 kg.
Dhe herë e mbanja unë në kulis, herë e mbanë të shoferi. Dhe sa arritëm të kë shtëpia në Renjë. Pa ishte një shtëpia e vequar pak, po në atë moment nuk ishte as drita elektrike. Po aparatët në sekojë nuk ishte me bateri si që antani. Aqë sa në shkoj mundimi ku shkuam, atje nuk ishte drita dhe nuk e bëm do të vizitën si që bërë, sot e ka geja pranshtat e smurit apo të këtë familjet. Por në dëdojë pësaj të jeshtë me veshë, sepse shumisën e smundjeve, ne i djekë në shikonim me veshë. Edhe operacionet që bëheshen, që të qoni për operacion, nuk ishte eko. Bëheshen vetëm përcaktoshen me veshë, përshëm që i qoni të e këmbaj me në përshëmë rraset e stenoza mitale, një loj mushtimi i vrimës mitales. Atëre, dalim të COVID-19 sot. Ju i një disa detaj, disa shpegime për shikusit, për qëtëtarët e ndryshëm, ku do që janë në Shqipëri, brenë Shqipëris, në Amerikë. Pra, me konkretisht, mund zirë lidhje në këte COVID-19? Po, unë e fola pak më përparë, që në fund fundit kjo është një betejë. Është një situash bashkëkurtare njerëzimit. Nuk është era fatë njerëzimit po kalon epidemi dhe sipata të tila. Të kuptojmë nga historia, në mesjet apo vitën më parë, kishte smundje që ishin dekepruese, që nëse e kapte, a ishe i destinuar të vdiste. Nësa ky COVID-19 është një loj virusi që në fund të fundit prek kryesisht moshat e vjetra dhe është një pandemi e gjithë përhapët në botë, por me masat e mara, sidomos me izolimin që bëhet, edhe me kushtet e krijuara nga shtetet përkase, edhe ai do të mposhet. Por unë të shëtë të them që në fund të fundit, ky lloj gripi ngjan edhe me gripin që ka qenë në format e mpashme, ose pandemin e 69-ës. Më kujtohet një rast i pare në Shqipëri, mbasi ishte zhduku malaria prej 20 vjetës të paktën, ky ishte një ekscepcion për qytetin dhe për rastin tonë që ka praktikuar. Një student kinez, ishte disa ata që kishte ndërtu për aksion, sepse Librazhë në atë kohë ishte si qendra e aksionit, i shpëndarën, të pasme i përhapur, edhe në Librazhë, në Otolisht, në Prejnë, po këtu ishte si qendra. Dhe një ditë nga vjen një smur, një djalë i ri, të cilin, a i vitë, të pasme, nga tetore, që ishte si nga dimrit, dherën në pryl, a i mjekoj her pas herën me grip. Mirë po, në fakt, kur edhe në spitalin tonë, a i parakiste temperaturë, kolë, vështësit rëmare, djesitjet madhe dhe gjenje delirante. A i sa ne në bërë përshyke që grip në mes korikut nuk mund të kishte. I bëm një analizë gjakët, sepse zakonisht ku shikonim gripin në mënyrë ambulatore, unë si shponoja o shumë vizita që bënja në qytet apo në shatë, me stetoskop apo me klinike që kishte, zakonisht shumisa me nuk bëllin ekzaminime, po kjo rast ishte pak i vështirë. Edhe një nga ato laborantët, e mesme, nuk ishte një laborant, më sërret, doktor thotë shikoj një diçka që nuk e kam hasën dhe njerë. Unë kisha një libër, sepse literatura ime dhe në atëko ka qenë ruse, si që ishte do më dhe këtë gjithë mjekët në atëko, pa u hapër me penëndimin. Dhe në një nga ta libër, gjej klinicës se hematologia, një loj formacionin në gjak, që nuk e kishim hasën dhe njerë. Dhe i sen, që mbasje konstatova dhe krasova me libër, pas që kjo ishte plasmodium vivax falciparum, plasmodium malares. Pra kjo i smur, paraqiste pikërisht fenomenet malares. Dhe nisur nga kjo, dherën në vitës 75, përdoreshin, në ato vite, përdoreshin më shumë sulfanilamidikët. Sulfanilamidikët janë preparate që janë prodhuar që 60 vjetë, 100 vjetë para. Mirë po, në atë kohë, ne këto kishin dispozicion. Dhe, me kalim në kohës, on mora shkasta një që po bëjtë të biserë, sepse të gjithë medjet po flasën për hidroksiklorokinën. Hidroksiklorokina është takenili. Por, unë këtë ilaç e kam përdorë jo për malaren, por e kam përdorë në 100 vitin 1975 për artritin e reumatoid dhe lupusin eritematos në spitalin tonë. Po kjo ka tani, nga që ka një gjashmëri lidhë me mikimin e malares, po kjo ka dhe efekt transore. Në vendin tonë përdorej atebrina, kinina, dhe kur ishin vegjër në shkollë, detyrimisht vjeshtë dhe radhë dhe gjithë në zëmëzit. Edhe populata me detyrim pinte atebrinën në profilaksin e malares. Dhe në këto formë u zhduk malaria në Shqipëri prej shumë vitesh. Dhe mendoj që një faktor tjetër,
i zbutje se fenomenet të ti koronavirusit në vendin tonë, ose në vendet, në disa nga vendet e lindjes, sidomos në Balkan, mund tjetë pikërisht transmitimi genetik i përdorimit të atebrinës edhe të tyre sulfanilamidikve prej disa kohësh, një, edhe e dyta që mund tjetë vaksinimi masiv i popullatës me vaksinën e tuberkulozit. BCG që quaj, do më thënë Bacilli, Kalimet, Gerim. Dhe kjo ishte detyrueshme që të bëhet tek gjithë popullsia, por këto dy në vetvete krijojnë imunitetin tek popullsia dhe format e gripit që mund të shfaqen, krijojnë një farë imuniteti dhe mund të jetë një farë bariere, një farë muri, një farë pengese për ta kaluar më lehtë këtë sëmundje. Në mbështetje të kësaj, unë po hedh një ide. Nuk e kam dëgjuar nga dikush, megjithëse kam konsultuar edhe me mjekët me grupin e Milanës që unë bashkëpunoj, edhe me pacientët e mi dhe që komunikoj, që mendoj të cila mund t'i mbetet edhe ekspertët për ta bërë studimet më teshme, që ashtu si klorokina dhe flonke malaria, në fund fundit kë ka dy preparat, dy smundje, po kështu edhe kjo që po themon kotrimazoli, bakterin, ose sektrin, vepron po ke malaria. Atëhere, kjo vërtet vepron ke malaria, po në raport me hidroksiklorokinën, këtë duhet seksoj, kjo vepron dhe në 52 të tjerë agent mikrobial. Pra, nuk është antiromantizmal. Dhe, sepse klorokina mund kete dhe rëzike, ashtu si që raportuar rase edhe vdekje, sepse një nga këto derivatet e klorokinës, do të seksoj dhe një herëse, është kinidina. Kinidina është një preparat që përdore për luftimin e aritmive zemës. Kjo është veçan, që sot nuk përdore, por unë në vitet 70-75, në mungesë të tyre preparatëve moderne të viteve 80-90-2000, ishte vetme që unë konvertonja ritmin e fibrilacionit atërial në ritm sinuzal. Po kjo do të i përkushtim shumë mas. Duhet të linje një dit, dy dit të kisë muri, pa fjetur, duke e ndjekur qdo dy orë, dozën e kësaj dhe në fund të arrije i suksesi. Sot mjekët nuk e bëjnë, dhe po të përshën që përmës i bërë një sondash, që nuk gjindë të dasë një loj farmacie. Atere, nga kjo unë njësëm që kotrimazoli mund të përdoret në këto rase, sepse ajo që blenë për të seksuar në anë shkencore është, duke vepruar në 52 loj bakteresh, ky vepron specifikisht edhe në 3 loj mikrobesh të tjerë. Në hemofilus influenza, në pneumocystis pneumonie, edhe vepron edhe tek pneumokoku, streptokoku. Po këto janë, këto të tre, janë në i moment, janë të fjetur. Rinë në qësi, në hund ose në farinës. Mi për momentin që virusi e kap personin, këto të tre aktivizohen, zgjohen si të thuash, dhe bëhen burimi i më i rrezikshëm i infeksionit dhe me pasoja fatale, sidomos tek të moshuarit. Tek ata me rezistencë të ullur, ata me HIV AIDS. AIDS-at bëhen shkak për ndikime të rënda kardiake, kardiopulmonare edhe renale. Dhe unë pikërisht, gjatë eksperiencës time, mjekonja të smur me pasoja, sepse din të gjithë njëzit, që gripi e vetë mund të kaloj letë, po pasojt e gripit janë shumë të rëzikshme për sërëket moshës sërejt, njëzve me imunitet të dobet. Ata që kanë drogo pneumopati kronike ose sfok. Kosumusit e drogës. Pra, rivajsi, ata me rezistens të ullët. Pra, në këtë rast, kjo është në mëndë, dhe po shikojmë tani, shumisa e këtyre vdekjeve, ose intubimeve, ose atyre që ka një shumëtet, janë njërës me së mundshmëri të kaluar, me HIV, edhe me pikërisht me mekanizmin e aktivizimin të këtyre tre loj mikrobeve. Me gjitha të, unë do të theksoj, sepse mund të duket pak anokronike, po në fund të fundit, sulfamidikët janë tradicionarë, edhe në qo se ne në vitën 75 i përdorim të thjesht, shkenca në vitën 75 bërë që të krijoj bakterinën, një preparat shumë specifik, i cili ka sulfamidin, ka dhe një trimetoprim. Ky preparat i dy, trimetoprima, pra i e për 800 mg
sulfametoxazol dhe 160 mg trimetoprim. Po trimetoprima potencion shumë veprimin e sulfanilamidikut. Dhe ky është shkaku që ky mund të luftoj shumë nga këto ndikime që po shohim sot. Të cilët në asnjë vend nuk e kam parë dhe nuk po shikoj që të megjithëse unë e kam raportuar, domethënë, në këto kolegët e mi, edhe e kam përdorur këtë smurë që më kanë hedhur me grip të lehtë. Me këto shenjat dhe ka një gjë, sepse në qoftë se planinyli po bëhet problem, u gjend, su gjend, e ka ky, se jepa i, do dali nga depo, e mbaj për rase dëndë, kjo është e gjimshme letësisht, e përdoshme letësisht, dhe me kosto shumë të ullët që pasuj se dohet edhe në gjdo farmacin shtatët. Cilat janë shenjat për të smurë me COVID? Shenjat me kërësore, me karakteristike, janë pak më të zbutura se sa gripi i zakonshëm sezonal, sinor, por 75% e popullës e njerëzve, sidomos të rinj, mund të kalojnë dhe pa asnjë shenjë dominante. Ndërsa, në 15% të rasteve, kanë kohë të thartë, 4 ditë, një fat temperaturë subfebrile deri në febrile, dhimbje koke e paspjegueshme, një përgjumësi, një ndjesitje profuze karakteristike për 3-4 ditë, dhe dobësi të përgjithshme, dhe ajo që është karakteristike, një dhimbje e veçantë e muskujve të shpatullave. Ju keni disa bashkëpunime me mjek në vendet e ndryshme të botës. A mund të shpjegoni për shikuesit cilat janë bashkëpunimet dhe ku, ose konkretisht? Po, konkretisht... Për soldat që bëne, në lidhje me COVID-19 që ka pandeminë botërore, së mund të qojnë. Në këtë moment, edhe unë duhet të jam eksperiencën time dhe ndinesën time. Dhe ju përgjigja thires, grupi të Milanos, lidhën me mjekë italian dhe shqiptar, për të kontribuar në kërkesat dhe ankesat që kanë pacientë të ndyshëm, nga që fluksi masë i këtyre smurve është ka që tepet, sa që nuk mund të përbalojnë dhe vetë mjekët e padronazhët. Dhe ky grup vazhdon të punoj me shumë humanizm, ditë natë, në ndihmë të këtyre pacientëve. Po kështu, unë komunikoj edhe me pacientët e mi, sepse praktikisht, me gjithse këtu në Librash, nuk ka asnjë rast koronavirusi, vizitat me i kemi pezulluar për momentin, pasi unë punoj në spitalin edhe FIA të Elbasanit. Dhe me vendim të Ministrisë së Shëndetësisë, ai spital ka kaluar po kështu në funksion të ndihmës dhe të gatishmërisë të koronavirusit. Dhe duke menduar këtë aspekt, unë komunikoj me pacientët e mi në pamundësi për të vizituar, nga që unë di pacientët e sulin, së mëshmërin. Atë në lidhe me COVID-19, çfarë rekomandoni ju për pacientët, për qytetarët, kudo që janë? Unë, ashtu si gjithë eksperienca mjekësore, botërore, si rregulli i parë, më i thjeshtë dhe më i praktik, më i zgjidhshëm, është vendosja e maskës. Maska është ajo që mbron pacientin nga personat e tjerë që mund tjetë më shumë të infektuar ose janë të pa infektuar, sidomos që ndërimi në ambjentet spitalore, ambjentet të mbyllura, kanë bërë shumë edhe virulenca mikrobit, jo vetëm nga ambjenti që mund tjetë, po nga sasia e mikrobeve që mund të depozitohen në ambjent të mbyllur. Pra koncentrimi, koncentrati i këti virusi është shumë i efekshëm kur është grup, kur është sasi e madhe me përqendrim madh. Pra, ambjente spitalore, detyrimisht, kur futet, nuk e kanë përmjekët, sepse ata i kanë marrë masat, kanë uniformat, kanë maskat, kanë kapuçat dhe çdo gjë. Po flas për pacient kur do shkojnë në këto ambjente, sepse mund të ketë jeta do vazhdoj. Pacient kanë halle, do shkojnë në urgjencë, do shkojnë për analiza, do shkojnë në laboratori. Po detyrimisht në ambient spitalor nga qytetarët duhet mbajnë maska. E dyta, distanca duhet të jetë jo më pak se 1.75 metra, sepse spertët detyrimisht mund të përhapen nga goja te goja. Po duke qenë maskat, kjo është një maskë mbrojtëse shumë e madhe. Duke shumë e thjeshtë, por është jashtëzakonisht normale. Pse në zona urbane, rurale, nuk e kemi këtë freken e këti? Sepse distancat, njerëzit po do të gjejsohen edhe në shatë. Distanca është në ndryshme. Po shikojmë një rast për shumë në Lombardi. Një qytet, një shtat i vogël pra një qyteti, dhe tani nuk ka asnjë rast. A i mbasa dhe nuk e di se që mundohet, po ama është thjesht izolimi, si thuash, i mos futjes virusit. Por gjithashtu, në këto raste duhet të seksojmë sepse
duhet bërë larje e shpesh të duarve që jason të gjithë. Sapuni duhet jetë jo sapun tualeti, do më thënë elegant, duhet jetë një sapun me sa më shumë sodë, me sa më shumë ashpësi në kaustike, në mënyrë që të veproj në gëryrën e mbeturinëve, sidomos të ndyrënëve, sepse edhe struktura membranore e koronavirusit është po ljamore, po ndyrore. Pra, nuk duhen sapun e tualetit elegant, po duhen sa më shumë ose alkohol, detergent të tjilë, jo dëmtuese dhe kurës, dhe sidomos më ujtë ngrohtë, alkohol. Një që do të theksoj, dhe nuk po të shikoj, një moment që nuk e ka thënë askush dhe mësot, është që nga linja e heshme ime, ku në bajmë në teknikumin mjekësore. Qytetarët e vjetër në bajmë edhe në fakultet, në vitet 60 dhe 90, të gjithë trotuarët në rrugët kërësore kishin një tabelë, poshtë, lutemi mos pështyni për to. Kjo ishte në funksion të zhdukjes të tuberkulosit. Por mendoj se mekanizmi i përhapjes së virusit është po me të njëjtë rrugë si të tuberkulozit, sepse sekresionet bronko-pulmonare të pacientëve, të njerëzve të shëndetshëm, që kanë prekën nga koronavirusi, duke krijuar një kakobërkit, ai hedh një sekresion në tokë. Por ne do të ruhemi sa të duam, në fund të fundit ajo masë e koncentruar virusesh me ngrohen e motit, me ngrohen e kohës në atë moment, sepse ai mund të një 2-3 vit, normalisht ai do të dispersohet në grimca të vogla në ajër, dhe pastaj do të fillojë. Mekanizmi i bakterium forte, sepse komponenti trimetoprim, fuqizon veprimin e sulfamitoksazolit, duke ndërprerë prodhimin e acidit hidrofolik në tetrahidrofolik, që këto janë metabolitët të përdorura nga qelizat bakteriale në sintezën e proteinëve dhe në strukturimin e ADN-s, pa të cilët mikrobi nuk zhvillohet. Po këtë vërtet gjithmonë lidhur me ndëlikimet që mund të japi tek moshuarët kardiopulmonare, pulmonare dhe renale. Dhe megjithatë, këtu mund të jepen në forma të ndryshme. Për shembull, bakterime për popullin që ta dinë në kuptimin e përgjithshëm, se mjekët janë më të aksionuar, më të informuar, mund të jepet me tableta 960 mg, 2 herë nga një në ditë. Ndërsa mund të jepet dhe tabletë 960 mg, 3 herë nga një gjysmë në ditë për 5-7 ditë. Me kaq nuk kanë dhe efekt anësore. Kurse në rastet e perfuzionit me venos, kjo është detyrë mjekëve të më qenë djekin, do jepet dhe dozat e malarjes në sasi 960 dhe 1200 për 2 ditë dhe në 3 ditë, por 2 herë në ditë, injekcionit do të zgjatet pak i zgjatur, rreth 60 minuta dhe 90 minuta, dhe hollohet me solucion fiziologjik ose me solucion glukozë. Pra, këto janë preparate që gjinden në çdo fshat, në çdo zonë dhe mund të aplikohet në çdo kush, jo vetëm spitalor, por klasë dhe ambulator. Kështu që kaq është sa për të thënë lidhur me preparatin e kotrimazolit septelinës. Po duhet të thënë dhe këtë, që në fund të fundit, po flasim në media që Plaquenili është i aprovuar nga organizmat dhe organizatat në kombëtare mjekësore, së është i aprovuar, nësa kënë në fund-fundit është një preparat që i ka rezistuar viteve. është i studuar shumë mirë, njifër nga disa organizata edhe në Amerikë si USCCD, NI, edhe HIV Medical Association. Këto janë organizata prestigjioze që njihen në Amerikë dhe janë të lejushme të përdoren kotrimoksazoli në shtetet të ndryshme ka emrat të ndryshme. Me gjitha të baza formulës farmakologike është bakterima, do më thonë, ose septelin, nuk njën rezistencë mikrobiale si puna e antibiotikive. Në disa zona nuk jenë prejurë në koronavirusi, që në nikonë? Kuptohet, ajo është një diçka që po e pravonë dhe koha edhe në planet, sepse denshmëria e madhe e popullsisë, mundësia e kontaktit më e madhe, masat e mara, ose mos marrë dhe masave të dura, ka ndikuar që përhapja ti tjetë më madhe në ato zonat urbane të populluara dhe më pak në zonat. Në të momentit po flasim, në rrezën Librazhit, dhe tani nuk ka asë një rast të diagnostikuar me COVID-19 apo raste fatale mortaliteti.
Un me pacientët e vinë që komunikoj gjatë kësaj periudhe, flas edhe ja kam rekomanduar që të përdorin. Është një lloj pije me kinin, pavarësisht se nuk ka sasinë e duhur lidhur me hidroksiklorokinën të kininës, por nuk e pije shpesh, për disa ditë, për disa javë, ajo pak nga pak në sasinë që ka mund të asimilohet dhe mund të ndikojë, një faktor. Dhe dyta, kam rekomanduar përdorimin e bakterinës, septrinës, tableta. Këto edhe në mosha të reja, sidomos për profilaksin ose për format e leta. Ta që cilat janë format e leta, shenjat e këti gripi? Me sa kam parë, sepse unë jam klinicist, dhe në fund-fundit unë duha të parapri ndëlikimet që mund të vinë më pas, sepse virus i verë nuk mund të ardhesin njeru. Njeru des nga ndëlikimet, nga aktivizimi këtu dhe tërë mikrobeve që të thashon, i streptokokot, i hemofilis influenza dhe pneumocystis pneumonia. Këto janë tre shkaktare kryesor të cilët, si që thash, po e thekse dhe njerë, që gjinden saprofi të fjetur inaktiv në mukozën e hundës dhe në mukozën e gojës. Por, kur virusi futet në organizëm, këto të tre marrin krahët, fuqizohen edhe bëhen shkak për ndikimet e mëdha kardiopulmonare, kardiake. Unë duke qenë mjek, kardiolog, duke mjekuar të smur nga më të ndryshmit, mosha të reja, mosha të vjetra, dhe sidomos të sëmur me sëmundje pak kronike dhe në të moshuar, duhet të bëj dhe një apel. Sa më pak panik, sepse paniku, stresi ndikon negativisht tek pacientët, sidomos tek të moshuar, sepse rritja takikardis, rritja frekuensës kardiake, rritja e tensionit arterial, do të qojë detyrimisht në ndëndikim të situatës, të gjendjes qëndesore të ti, në shtimin e lasës që duhet marri, në mos përballimin dhe të stresit, sepse një i rrit mund të ketë një takikardi, një rajë zemë, një efort, ose një disne karakteristike funksionale ose nervore, po një moshuar nuk e ka ndonjë. Prandaj, i them që të rrim sa më qetë, sepse me masat e mëdha, gjendje shëndetësore, me mjekimet që kam, e tyre do përmirësohet. Jo panik, kjo është një betejë që në fund-fundit do fitohet. Dhe në betej futet me besim në fitore në mënyrë që të mos ketë ndëlikime me këto. Po edhe një gjë, duhet të bëjmë lëvizje, jo një sedentare, edhe të rinjë. Unë po flasë për të moshuar që kanë së mund e kënike, sepse që ndërim i shtirë, ne flisim kur ishen jeta në aktivitet, jo tani që është në pasivitet. Jo është të lirë, duhet detyrimisht 30 minuta në ditë, duhet detyrimisht lëvizje në përambjente, në mënyrë që mos fillojnë në kubituse, plagë, më thënë, nga qëndrimi, staza, së mos ato që ka marice, edhe gjakot të qapëlloj normalisht dhe zemë të punoj më mirë. Nërkote me thërë që ju jene dhe i familje mjekë, që ju dhe kini vajzën një mjekë, më në shpëkone dhe dy fjallë? Që në femini, të më thënë, si që thash, që 13 vjetë që kam veshë bluzën e barës, dhe kam shërbyen që smurve me disa smundje duke sakrifikuar jetën, familjen dhe shumë i privuar nga shumë aktivitetet të tjera, sepse mjeku duhet të përkushtohet profesionit që ka. Që të bërësh mjek i mirë, duhet t'jesh njeri i mirë dhe duhet t'jesh i përkushtuar për profesionit që ke. E para. Dhe dyta, duke patur këtë dashuri për mjekësin, që i kam kushtuar gjithë jetën time, duhet të studioj, duhet të lexoj, jo vetëm ato që kam mësuar gjatë jetës, po duhet të mësoj edhe të rejat që dalën, sepse me këto ballafaqohen gjithë aktiviteti i një mjeku. Një mjek i mirë nuk më bëhet kur i mirë në qofse mbetet vetëm në ato që kam mësuar në fakultet. Por eksperienca, praktika, të dhëna që merë nga eksperienca jote klinike, janë një shkollë e madhe dhe në këtë aspekt kisha dëshirë që vajzën time të bënja mjeke. Dhe mjeke kardiologe, duke menduar që eksperiencën, të shikimin, gjithë të bagash, do më dhënë që kam, të mira, qindra mira pacientë që kam pa për 50 e sa vjetë, duhet që ajo të ketë, bi bazë në kësaj, të esi më përpara sonë. Aja është mjeke kardiologe dhe punon në një qendër të Tiranës. Ku e ka marrë specializimin për kardiologe? Në universitetet shqiptare, po... Po, kam mbaruar në fakultetin e mjekësisë në Shqipëri dhe pasaj ka shkuar 3 vjetë për studim internist dhe kardiolog në Rusi. Para 3 vjetësh. Ndërsa tani, vazhdon, shkon edhe në
Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe së fundi ju falendruar dhe afërsisht, cili është mesazhi juaj për gjithë shqiptarët që jetojnë në diasporë? Mesazhi im është për të gjithë bashkombësit, bashkëtetarët tanë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në diasporë dhe kudo, që të jemi solidar me njëri tjetrin, të mbështesim njëri tjetrin, të inkurajojmë njëri tjetrin në kuptimin e kalimit me sukses edhe të kësaj prove të vështirë që po kalon mbar njerëzimi, duke ndihmuar dhe qoftë në anën mjekësore, me konsultat mjekësore. Falenderoj së tepërmi televizionin e Shqiptarëve të Amerikës për mundësinë që më dha që të komunikoj dhe të shpreh ndjenjen e dashurisë, dashamirësisë, solidaritetit, në mënyrë që me këto fjalë që unë desha të përshëndesja dhe të sqaronja disa momente të vështira, ta kalojmë gjithë së bashku këtë moment të vështirë dhe besoj se do t'ja dalë.